Ndoshta mundën me më thonë shumë fjalë për ty, por prapë se prapë unë du me zgjell atë shtegun e holë dhe të ngusht, atë shtegun e fështirë për më armët njoftë të vetë. Ndoshta në mënyra nga më të nërishme dikush mundët me thonë edhe në një të vërtet për ty, por prapë se prapë ajo që ti banë nuk është e vërtet ajote, ti e më shumë se kaqë, pra na i du me të njoftë të vetë, du me të kuptu vetë, du me hynë mardhonje me ty vetë, sepse tek e fundi kur të shoh prej afër, atëherë kam e pas mundësi me të vlerësu, e kam e pas mundësi me të thonë, qohu, del për i thonë a këtë në gjanave, ecë, sepse nuk e meriton një këtë keqe. Krishti kështu banë me Mateun, e shef të ullu në dogan, e shef të ullu në të keqen, e i thotë, qohu, ecë, mas me jetë. Shumë tjerë flasin për të regrem lelsa e për mkatnur, por se Krishti është mjeku që ka artë me shëru, të e gjerë njërin prej të keqes, të e liru prej pushtetit saj.